Baba jot ka reagu shumë në mënyrë të duhur. Edhe ti du me konë shumë krenare qysh ka reagu baba jot. Se po tregoj drejt, t'ish kon baba jem, e t'isha kon unë e femër, ai kish reagu tjetër qysh. Shyqyr, o Zot, që e pave edhe ngove me veshtu. Edhe nuk mundesh me pas hipoteza të ndryshme hiq. Okej? Stay chill. Ti je okej. Çka ke dashur me marrë e ke marrë. Baba jot ka tregu. Tashti ti, ti ki punën tënde në dorë, nuk e ka kërkush tjetër ma. Deri që tash nuk e kom veç ti, me këtë situatë në dorë, e ka pasur dikush tjetër. Tash e ki veç ti Selin. Play smart. It's your time to shine. Okay? Nuk është koha jote me flajti tash. It's your time to shine. Okay? Di që kemi në ekip mas për që dush. Hiç mos tani. S'guxon kush me ngu cikën tame në shtëpi se flakën jashtë. Okay? Çika jam e mirë ti moj. O Gimbo, se po më duket kështu sikur. Ama tjetër. Jo. Ama ta ngjeshë për shtikla, se mos. Të më vjen kështu. Çfarë po vjen? Turp. Tuk? Turp. Turp, pse turp? Të më foku të këmbët. Po që ka lidhje? Po kur se shoh unë si të pse shën ti? Hmm? Pse? Kur s'ma nin mu, pse ty? Po në të kallzoj sa që jemi ty unë harroj që jam këtu. Në qa më kujtu në prime? Diskutimi jonë i... Qysh? Diskutimi jonë i qeshmës. A të thash. Tash më ujti më kesh ma pak. Më pak? Po. Më pak? Po. Fare. Më pak. Më pak e atëherë, tash o fare. Edhe gjysh si me ditë, una. Sa turp. Si me ditë, una. What the hell, sa turp. Unë sot pse jam kon nervoz, tash tregoj drejt. Unë sot jam kon nervoz. Normal që ti të dera, kom po në qëtë pasqyre, shtu. Dhe pak më.